Jena të full me dopi të në po, pa tjetër. Ka me pas edhe bashkëpunime, surprise. Du me përmend një prej artistëve që ju keni pas bashkëpunime të, që është Fero, e që e ka marrë vendimin me më largu, ka bu një zgjedhje të tini, të drejtë të tini. Normal, shumë. Që keni, a jeni në kontakt me të, a keni mi ti? Jo, kontakt nuk jemi, por respekt për Fero, në ajo është zgjedhje personale e tina. Po, absolut. Edhe, nështë edhe ati ju ka du që e zgjedhje, edhe shumë mirë. Se që dhe njëre, që që dhe e ka të rrugën e vetë, edhe artista tjerë, nuk ka kjo, së më në më hikur kjo në në mes këtu, se ka njerë është një farloj i nati që ka mes artista, po në fund të regën puna. Në një mjënë është kjo. Tash në prakt verës, ju përmendët vazhdimisht edhe Marion, besoj që dhe ajo shumë i rëndësishëm të kjo pjesë a ju e organizimit të ndajave. Sa keni me qenë aktiv, apo dëni këtë verë me konë aktiv, se keni mungu disa kohë? Pa tjetër që po, mire, ki e pytje me venë. Kemi bo pauzë pak, pasaj... Kena bo pak një pauzë vogër, tash këtë verë dhe presim u rikëthy me koncerte. Normal. Edhe me projektin që vjenë i radhës, me bashkëpunime, jena në përfundim të albumit tonë, komercial, edhe kjo është... Sa kanë kam i pas, ta marrë se t'informatë. Kam i pas dikën një 2-13 kanë. Prafërsisht atë dikën. Prafërsisht, e që kjo nona është e para që ka dalë. Kena me qitë njërë dhe një, gjatë verës, masa ne i besoj në 7 orë, masë verës del albumi komplet. Me kejtë kongët, tira. Së për bënin një promovim të albumit si këtë në herë. A rëndi, a rëndi si këtë në herë. Si këtë në herë, me i këtë kohët e vjetra pak. Po, vërë. Po, Allah, ideja mirë, është rezështë. Po, pse jo, mas njëzën të sa viteve? A dhe me fillë një grupë dëvogër të njerëzve, gazetare, shëshnis, me... E më rështani me pas një najtë. Po, është e mirë, po mende që ka ndru konat. E rritës duke i pëlqejmë. Jo, jo, për vete, pse jo. Më pëlqejmë, nuk ka, po tash ka ndru konat, ashtë të rinija me në ndryshe, sanët e cë ndryshe, kështë që... Tash më duke të nuk ka e në momi. Jo, nuk është për ata, po... Me se di, jo për e në, për në shtatë... Që ta blonde për para, këna njësë kaseta me shirita për në alëshu klipin. Që që thërëshën ato me që më në... Këma rrush, të ashtë... Piste nëshë, këta vërë dhe... Se nga di janë, këma rrush. Në rëtë këvë, du, mi quë, desa të merë, desa... A pranove, a po... A pranove, më shkodi, shka në problem. Jo me zarfe... Ashtë... Nuk janë këto, ta në shambull... Normal, që tash edhe marë, tash normal, rriti sociali edhe kanë afru edhe e kanë largu sana. Kështu që... Për diçka ka një të mi dhe... Për diçka dhe të keqen, që të rrë. A ka nëj diskotek, ose a keni pak kriterë se ku nuk ishit shku, dhe me thonë kuptimin e vendeve që ju performani? Po, dhe që kjo po pak një rëmuj ka njerë, se pishon ka njerë kantorë shkujnë, në paba, të vogël me kënu, kër nështë ta njerëz i pinë kafe, shumë, që aja nuk bëm për një, që aja është... Për njëve, është ndalushme, rëpësisht. Aja është rëpësisht ndalushme, për shumë, jo, du të me qeni kënë të një salë, një klab, një diçka, për kënë një skendë. Ku ka ma njerëz, po. Ate në kuvin, njerëz i të këshyrin të amën si në të koncerti. I keni pas shumë dhe qenë ta gjithmonë performancat live dhe i keni ndryshu si me thonë verë mas vere ose ka një herë edhe me performancat valzimit, gjitha ka qenë gjithmonë fantastik. Ose kena marrë valtare. Valtare, po. Qa ka me pas këtë verë diçka të re për juve? Apo halos për dënim në? Ashtë halos, kështu, ashtë halos, po. Qa ka me pas? Qa po ka me pas? Na kem që me bu gjithë ndrime me prusana të reja, se ja vlenë, mirë me pru diçka të rejë, një frymë të rejë, senet të reja. A kanë ndryshu qmimet në për klabe, apo ju nuk... Në për klabe? Po, ndërbite. Aha, po, normalisht, normalisht, po, normalisht, kanë ndryshu gjithë monë, ndryshë kanë qenë pagesat kohën, kërë falim qëtash për shiritavë, tash është ndryshë normal. Tash vlerësohet, për më duket edhe financiarisht ma tepër artisti. A ju duket nëjë herë tepërt nëse dëgjani nëjë të shmimi, kështot një farë shmimi pak ma... Jo, alla mu nuk më duket sepse tash kur je artist edhe je në top, tash pse jo du të më pangujta e punë. Po, unë e ka njerë me nëjë që kur t'je që ashtu, du shmerujt pak vetën. Shembol, qëfar kuptimi po me nëjë... Mësë me të pru shumë me dalë në TikTok, me dalë në Instagram, me dalë në Snap, me dalë gjithë fanë e në televizore, gjithë fanë e me të pru shumë. Së të si artist që je i mazhë, top artist, miro me metë pak... Ma mistek, si me bravo, një punjës ma kërështorë. Bravo, më i punjës kërështorë kërështorë kërështorën, e jo me të pata gjithë konë, e gjithë lëvizje që të je banë.
So e një të qasë shumë ju ndru, për shambull, nëse njerëzit afrohen me ju folë, ose me bunaj fotografi? Jemi të hapur, këtë normal. Po, jo, është janë probleme. Neve na dojnë njerëz krejtë, që është po shumë... Kudo që na nalin, ose na folin, normal, që ja u këthejnë. E gjeneratës, djetët, dejtët, fëmija, kështu që edhe... edhe në këtë respekt, edhe në hapur. Okej, unë e kom Arbrin këtu, Arbrin Krasnicin që është gati për me buni performancion për i kongve t'juja, një pjesë të shkurë diçka ka përgatit, nëse doj me ndëgju bashkë. Hajde, Arbrin. Bang, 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 bang. Jo, prisha une, se pas kanë mendu për fund. Falim diri, Tarber. Oke, me siguri që njerëzit për pos muzikës, sidomos ta artistat edhe personajët publike, kanë qef me dit pak ma shumë gjithmonë për ta, ku po dalin, me komporin, ajo në dashurum, mandej kur po martohën, qëfar dasme, përpojnë, kush është gruja të në... Qysh jeni me pjesën private? A jeni single, a jeni në lidhje, të dashuruar, unë me zemrën, qysh i keni? Unë për vetit, nëse më vetë mu personalisht, unë jam single, normal, ama kom qenë në lidhje, prap jem do, kom qenë lidhje tjetër, prap jem do, lidhje tjetër, prap jem do, kështu që... A kumë fajit, apo i askujt? I askujt, në ashta, njerë për njerë, në ashta... I askujt, e... Ma të pote, ma mirë single, pëse di, për mu... A duhet me qenë, ose është në preferencate tua me qenë dikush që mirët me muzikën, ose thjesht në botën e artit që më përshtat, apo? Jo, kam qef më konë njëre thjesht. Mësë më konë hisë që ka të bëj me artë, asë me kurgja. Bilas Instagram mësë me pasu. Jo, ashtë, jo, mësë përdu më bëj te, për të po... Më konë... Ose kjo vetë është mësë me... O, dhe, vade, me pasë normal. Po, dhe nëse bjen, më konë nej këngëtare, ose diçka që ka të bëj, atër në regull është. Kur pun thua e dënë... Më falj, blantë. Po mes me njerë e kështu... Kusë është ajta? Ja, unë kësha dhonë shumë mojtë se kreqët pjesën. Okej, nuk po të pa tjetër. Unë e bëj pytja ju për gjithë në qështë doni. Kur djenë kohë ka një vitë e te edhe... Vishë për shta fulli ma bënë. More, dhe që në aftisën me zapë, që shështë për njënë të tos me zlimë edhe e gjiruaj me bëjmë në ndaj kështu si duhet. Ju tha që shumë shprejt ka me ardhe dhe një projekt tjetër. A është komplet i finalizume dhe a i keni përzidh bashkëpunëtor të njëjt, kush ka me bu klipin, kush ka me marrë me melodin, ndërshëta të producent studiët? Jo, ato kitin të kryme, ato kiti kena kry, si gjithë me njerës të njëjt, është ekipa e njëjt, është Florenti. Edhe në Bështjokën, në Bështjokën. Ndërsa me klipin, se kena gjirua lopë, se kena pa ko, po shumë shprejt kena me i njërime. Po kryesisht gjithmoni kene njerës të njëjtë që bashkëpunoni, ja? Paka shumë po. Paka shumë po, kur punojna me dikën edhe kaluena mirë, kena qef me majtë. Adën, sepse me prish kur shkon mirë energjia. Shumë, edhe kur bohët puna mirë me kongët e mira. Absolut, është shumë e vërtet, Plerona. A ka ultimet kur i bani në për koncerte ose edhe për qef, kush është shoferi zakonisht? Vonte. Vonte e maj. I bjen që je shoferi maj mira, apo veç zhita pritan me marë si rol? Messenger Princess. Bash. Vonte e maj, që i vozitë. Okej, djem, oke shumë qef e ju pas. Edhe mu vjen shumë mirë që e dhëm bash. Adin që na pas qef me artë ty, prej ditës parë që na ke firë Lerona. Edhe që erdhëm ma në fund, se kishëm që erdhëm me orë për telë konga. Televizionë ma... Asëm dhejtë, në prellë. E bëti një karierë, bravo. Bivestujmë bashkë, provëvim të alu me t'ju. E ke bukë, su që unë kësha doshme përshëndesh, ke shikus të fajmderit për edhe fonës ato, normal, respekt, ketë, vazhdojnë me ndëgju kongë, nona, këna mi e pru shumë. Me zë përpresi me i ndëgju edhe kongë të tjera. Derit shumë. Edhe verën, besoj krejt njerëzit që kanë marrë ku do mi ungu, kanë më uknash, po e përpresi me dhe albumen. Derit shumë që ardhë dhe shumë suksese, mos u nalëni, mos u shkëput një muka gjatë se i duheni skenës alo. Shumë që në përderit, Gjelona. Ishi me blond edhe real, falimderit që u shëshruat me neve, unë uknashja me djenë, shpresoj që edhe ju e keni shiu, mos haroni kongë aty në më rinë, nona. Po ju lëmë me marketingu, ne këthehem pas pak me juve.